Forcimi i qasjeve ndër në menagjimin e rasteve të fëmijëve në konflikt dhe kontakt me ligjin, është fokus i ndërhyrjes në Puk dhe Shkoder. Kjo nismo që unë bështet nga Unicef Shqipëri dhe Qeveria e Britanis, pati si qëllim punimin në dy drejtime kryesore, në qasje ndërinstitucionale dhe në qasje ndër Projekti u fokusua në forcimin e institucioneve dhe profesionistëve në nivel vendor, për zbatimin e rasteve të fëmijëve në konflikt dhe kontakt me ligjin, si edhe ofrimin e shërbimeve të integruara dhe me bazë komunitare. Në qasë jëndër institucionale, organizimit synojnë ngritin e një mekanizmi, ku të gjithë organet e drejtësiset e edukimit të ofrojnë shërbime të integruara për menajimin e rasteve të të miturve në konflikt apo në kontakt me ligjin. Projekti i zbatuar nga organizatat partnere, Fondacioni Zgjidhja e Konflikteve dhe Pajtimi i Mosmarrveshjeve dhe Qendra për Zhvillim Komunitar Sot për të Ardhmen, arriti marrveshje ndërmjet 14 institucioneve të drejtësisë, arsimit, punësimit dhe shërbimeve sociale, si në Shkodër dhe në Pugë dhe u bë model edhe për bashki të tjera. Nga ana tjetër, një aspekt shumë i rëndësishëm në qasjen ndërdisiplinore, është ndërhyrja e drejt për drejt me 182 fëmi dhe të rinjë, 125 prindër, me ndihma në profesionistëve të cilët përfshin aspektin e rehabilituas psikologjik dhe juridik dhe aspektin e edukimit, aftësimit dhe punësimit. Në përmjetve primtarive kulturore dhe artistike, si krijimi një morale i MB drejtësit miqësore dhe një mini të krijuar nga të rinjë në puk, ata kërkojnë të përcjelin mesajë për të gjithë institucionet dhe profesionistët.